po luftojnë me flakët në 24 orë, por nuk po paguhen. Bëhet fjalë për rreth 50 forca zjarë fikse të Vlorës. Pavarësisht se prej rreth 2 javësh ata po përballen me zjarret në terrene të vështira, bashkia nuk ju jep pagesat për orët shtesë të punës. Ky nuk është një problem i krijuar ditët e fundit, ndërsa vendi ndodhet në emergjencë nga flakët, por shumë më herët. Burimet i thanë ABC-s se pagat e gatishmërisë forcave zjarë fikse në Vlorë nuk ju kanë kaluar në llogari prej 2 muajsh. Sipas një vendimi të qeverisë të prillit të vitit 2019, Bashkia e Vlorës duhet të paguante çdo punonjës të këtij shërbimi 25% më shumë për çdo orë pune shtesë gjatë javës, 50% për çdo orë pune gjatë pushimit të fundjavës dhe po kaq nëse kanë punuar gjatë natës. Paga e një zjarë fiksi varion nga 40.000 lek në 55.000 lek në varësi të gradave. ABC pyeti në bashki, por nuk mori përgjigje. Ky nuk është rasti i parë që punonjësit e shërbimit zjarë fikës kanë probleme me pagat. Dhjetorin e vitit të shkuar, forcave të Tiranës ju shkurtua rroga me 5.000 lek.